بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثت أوتوري قدريو نواجدم الله وباسم الشروع. وينبغي للناس أن يلتمسوا الهلال في اليوم 29 من شعبان. Dhe detyrohen, apo është obligim për njerëzit që ta vrojtojnë, ta vrejnë, ta përcjellin hanën e re në ditën e 29 të muajit Shaban. Me këtë dënë në tërgu se qysh, se, me qka fillën muaji i Ramazanit. Me qka fillën muaji i Ramazanit? Ku e dimi ne se jemi, se erdhëm në Ramazan, se hyrë Ramazanit? Qysh e dimi? Qysh vërtetohet? Muaji Ramazan. Andaj thot, njerëzit, muslimat, detyrohen, është vajib për ta. Është vajib. Sikurse që është vajib e lip kohën e sabahut, kohën e drekës, kur është koha e qindisë, është nëra, vajgjib është. është vajgjib me lipë edhe kohën, kur pëhën Ramazani. Dhe të cek njërën metodë, këtu njërën mënyrë, nga mënyrat të vërtetimit të hyrjes e Ramazanit, e që është në përmjet shikimit të hanës. Mënyrat të vërtetimit të hyrje si muajt Ramazan janë dy. Në përmjet vrejtimit, shikimit, shifet, hana e re. Dhe, njëra dy, që të vjeshtë ashtë pak më poshtë, nëse nuk shifet, atëherë dohet plecuar Shabanin 30. Pra, mënyra e parë, dohet kërkuar, thot njerëzit, hanën, me vrejtu, me vrejt, me vrejtu, me vrejt, me presia, me vëzhgu. Ditën e 29 të muajt Shaban. E ku e dim që është dita 9 të muajt Shaban, e tash dohet me vrejtu, me shiku, edhe hanën e rejtë muajt Shaban një muaj për para. Në mënyrë që me ditë sakt, a është ditë e 28, a 29 muaj Shaban. E muaj Shaban është para Ramazanit, është muaj 8. Dhe kështu veprojnë se të gjitha shtetet islame. Apo shumica absolute tyne. E për cilin hanën e muaj Shaban. Edhe e shenojnë tje. Leti që a shku në takvim. Takvim dhe të bëhet për një vetë, për një vetë hanë lunë. Për një vetë hanë lunë. Andaj nuk zënëm, më bazu një në takvim strekt. Se lunë hanë, kush në dy njatë, sigurët nuk e ka. A është kjo muaj në stënana 30. Pra e për cilin, në botën arabe, shtetën arabe, komisione, të licensuara, të akreditetuara, të ngarkuara, thuj si të dush, prej gjykatave të shtetit, prej gjykatës më të lartë të shtetit, njerëz që plotësojnë kushtet, janë të drejtë, di me vrojtu, kanë eksperiencë këtë punë, për cilën, ngarkohen
me këtë detyrë. Edhe e shënojnë, se me këtë datë, o vërtetue hyrja e hanës e Shabanit. Filloi Shabanin jo. Kur vjen dita 29, është pa thotë këto, filloi me tasi o lishër dita 29, kadia, e fa kadia është përfaqësuesi i shtetit, pra prisë fetar, e ordhëran, në këtë në fakt kadia, sa i ka ti në ngarkan, kadia tani ka merret me këtë punë, i ngarkan, e ordhëran, që të farë komisione, apo që të komision përbërë për disa vetave, për shumë në rabin Saudite në tri vende kërësore, ku çdo vit, për atyre vendeve, mblidhen, ka një grup njerëzësh, në koordinim të plot, me gjikatën më të lartë të shtetit, dhe e për cilin hanën, çdo vit. Pra ditën 29 e për cilën hanën. Mirë. Fa in rëu samu. Nëse shofin hanën, agjeroj. Qysh kemi agjeru kësa e radhe? Kësa e radhe, shavë në Saudi, pe tri grupeve, tri komisione njëre ka për hanën. Një vend të quajtur Sudejr. Ata e kanë pa hanën, të tjerët se kanë pa. O është dhe tërtuar dëshmi e tyne, edhe është miratuar, legjitimuar me gjykata e lartë, edhe është shpallur se hyni Ramazani. Me qka? Me të pamë, me shikun, e pamë hanën. Gjejshëm edhe shtetit e tjera, ku falë Zotit shumica. Dërmuse, shteteve, arabe dhe muslimane, kanë qenë unikës e për këtë shikimit të hanës, fillimit të Ramazanit këtë vetë, me preashtimit të vogla. E shofen hanën, fillojnë a gjithë. Dhe kjo, kështu ka vepru prej pejgamberit, sallallahu aleyhi vesellem. Kjo është baza, kjo është esenca. Mund ndodhë që dalin me pahanën gjithatë komisione, ata njerës, të autorizuar, por asë kush nuk e sheh. Sepse, qilë mund me qeni vrojtë, vrërsira. Pra ta thëtë autorin në vazhden, wa in gumma alejhim, por nëse nuk e shofin hanën, shkak rave të dendura, vrëmë me ditën e javë, tanë ditën, vrëmë tërë, ose plëheni malë, mjegullë e madhe, të nuk të jënë, se anë që qënë i madhe zëtë. Në rëndësi, e pëngojnë, dhe diçka që e pënganë, shikimin e hanës. Këjtë përflasëm? Për ditën e 29 të muajit Shaban, dhe kjo është metoda e dytash. E para e pam hanën, kjo dytën shkak mjegullires, shkak rreve, shkak plëhënjet, ka diçka që na pengon, nuk e pam. Thot ekmelu iddet e Shabane, 30 jomen, thumme samu. Këtë rastin e dytë, duhet me. I plëts, me plëtsuë Shabanin 30 ditë. E pastaj, me agjëru ditën e nesërbë. Duhet me plëtsuë Shabanin 30 ditë. Pra, këtë në dy mënyrat kryesore të vërtetimit të hyrjes të muajit Ramazan. Letësh me muajt me. Ose me pa hanën me sy, ose nuk shifet hana, nuk e shef askosh, me gjithë përpjekje të tyne për ta parë, natyrisht, përshkak të rrethana që ka që Zotit vërën të mjegu dhe tërë, lehen e këtë adion. Në rastin e parë, si ta shofëm, e agjerojmë,
Rastin e dytë, nuk e azirojmë të nesërmen, por të nesërmen ja bashkanëzisim e Shabanit dhe plëtsojmë Shabanin 30 ditë. E pastaj, ditën e nesërme, azirojmë. Dhe kjo është konsensus mes ulemave islam, diri që të është konsensus, e thjesht është shokë. Muaj, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në islam, është kështu dhe kështu, kështu dhe kështu ka thonë. E që ka bo me gishta, ose 29, ose 30. Nuk ka muaj 31 dit, muaj hijri, asë nuk ka muaj 28 dit. Muaj është 29, ose 30. Pra, të 29 dit nuk e pa mëhame. Andaj, se duket, se s'ka të tërkuptim këto, po plëtsohet Shabani 30, e pas taj për lindë, hanga e re. Kështu veprojmë, dhe kështu na ka urdhrua pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Në shumë hadithe, ka thonë dhe të ajbekuar, Sumu li rrëjetihi, o aftiru li rrëjetihi. Fillon një azirimin me shikimin e hanës, po edhe presh në azirimin, fjala dëni për azirimit, të fëndë Ramazanit, me shikimin e hanës. Dhe ka thonë, la të sumu, hata të rëvu el hilal, mësë azirani dhere së të shihni hanën e re, o la të oftiru, hata të rëvu ho, po ashtu mësë bën iftarë, fjala mësë dëni për Ramazanit, në bajram, dhere së të shihni. Fa in gumma alaykum faqdiru lahu por nëse nuk e shihni shka kërave atëherë përcaktoni jeni dhe ka thënë alayhi salatu wa salam fa in gumma alaykum fa akmilu iddat ash-sha'ban 30 transmetim tjetër kallablak transmetimi janë ne citohet disa prej tyre dhe nëse mbulohet hana nuk shifet shka të njëgjë të tjerë atëherë po thot fa akmilu iddat ash-sha'ban 30 yawman 30 e plëtsën e Shabanin 30 dit. Pra urdhër është me plëtsur 30 dit Shabanin. Këtën dy mënyrat të cekurë me hadith dhe jënë pajtim krejë për lëmat islam. E pse me mit hyre Ramazanit me të pamjen në smëshkimin e hanës e rejtë. Me vërejtimin në hanës sëri. Qëka lidhet kja? Mund të pyjtë dikosh? Apo mund të interesej dikoj? Përgjithja është shumë e thjeshtë. Dini Allah. A ka arë me marrë veshton njerëzit, në veçanti adhurimet i badetit që i lypet se cilit, apo ka arë dini me marrë vesh disa njerëz e tjerës me marrë vesh. Ta në me bo ata mësë me qëllu atë, këta jesë për marrë vesh. Apo me bo me ata më jam shef këtyne, apo ta jesë për marrë vesh. Ja, zë bëva kjo është të ndinë, Zotit. Thuj ndryshe, Allah i madhruar ka dashtë që adhurimet i badetet, të cilat ne kemi për dit. Pleqet ri, qëlluar e pashkulluar, ka dashtë Zotit që mi kuptue alametet, shenjat, kur në bëhen obligim, këto dëtyra, këto obligime, mi kuptu të tanë. Për ata i kalon me hanë dhe me djelë. Hanë dhe djelën, kur e djelën me zdit, përëndim në djelët, në ka nevoj me pas shkollë, me kry, për me di që djelë i përëndoj, e hinja këshami. As për me di që djelë i lindi e dulë sabat, s'ka nevoj heq, as e dhe të shkollë, s'ka nevoj. Me shkënojnë këtë zonë ana jote, apo babajt, apo që banë të rruti le bashkë me ta, apo dikush një me zveti, me rrë dhe shkepon. Qashtë tjeshtë e ka bëjë madhe, Zëtë? A mu për lidhët punë namazë që është ty ledinit? Ose punën e hanës, njerëzit kanë qenë pa shkollë analfabet, e pejgamberi vetë kanë sallallahu alaihi wasallam, inna ummeton, ummijeton, la në këtu bëho, la në kra, ne jena ummet analfabet, asë shkruem, asë ledzojmë. Që ka qenë cilësia dëminuse e Arabëve në atë kohë.
Kështu përshkohën se kështu ka qenë. Cilësi dëminuese, ata që kanë ditë shkrim, ka qenë pakicë. Ata që nuk kanë ditë, ka qenë shumicë. E Allah i madhruar, për dëmë edhe ata që janë pashkollë me kuptuar, si punën e hames të. Për zitat kura hana në fillim, kura hana e plotë, kura hana në të sësën, të hargjumë, dhe hana e re, gjithë, më, një kanë ditë njësë. E së kanë pashkollë, e së fakultetë, e doktoratura, për i kanë ditë. E Allah i madhruar ka thani, së elu në kanë i lehille, kulihi me vakitu linnasi u lhaqë, të pyesin ty, Muhammed, qëka është puna këty në pozitave të hanës? Fillën si drapen, vjen të rrit, dhe sa të bëhet gjysma, pas të bëhet të plot, pas të shkër kjo pjesë tjetër të paku, prap dhe djetë gjysma, e që është një katër ta, po dhe këtani kitanën tjetër, pas të vjen të paku, dhe në fund, do këtë bëhet drap një tjetër, kitanën tjetër, edhe më nuk e shëhë, e që i bje, erdhe koha më në rumuji, dhe hanë e rje pas taj. E që 28 pozitat hanës. Ta është të cilën vetë që vesh nuk e di njerës të tanë, po nuk e në të kërkuar me ditë të tanë. Që e në të kërkuar atë e dinë? Pra ta dhe nxarët e ty në i kanë lidhë. Me vakito linës, me vakito fjalla ta kalendare, linës për me caktu njerës me ditë, jo vetëm për e padete, po dhe për jetën për dyqme. E bojna në marveshje, në trekti, në kontrat, kohën qysh, në hanën e tretë. Në hanën e tretë, po. Në sësën të hanës. Dhe ma i dina, kështu kanë vepru njerësit. Kështu kanë vepru. Pra, Allah po dëmë që ne thjesht, shumë thjesht, në prejnë pejgamberitimin e sharrua neve që është vërtetot hyrja e muajt Ramazan. Në përmjet shikimit dhe në përmjet nëse jo, nëse eliminohet shikimi, shakë me një faktori, vijë elementi dytë, rruga e dytë e vërtetimit të hyris muajt Ramazanit e që është plëtsimi e muajt Shaban 30 ditë. Mirë. Deri që to në regu, apo është të qartë. Tash, sa veta dohet me pa hanën, sa mjaftoj. Sa veta mjaftoj me pa hanën, tham me shiku, po mirë sa veta me shiku. Në mënyrë që ka dia, gjykatësi, e autorizuari i prisit të shtetit, me a marë atë dëshmija të personit, dhe pastaj me zyrë të arizua se hini Ramazani, njerëzit e presin, një madhe vogël Ramazani, një milet e pret, një ymet e pret Ramazani. Imam Kuturiju, e kjo është në fakt një ndimi hanefive kështu dhe kjo përfaqësenate, thot, nëse në herë me herët thot, وَمَنْ رَأَا هِلَالِ رَمَضَانَ وَحْدَهُ صَامُ وَإِنْ لَمْ يَقَبَلُ الْإِمَامُ شَهَادَتَهُ Nëse thët e shëhni njeri vetën hanën, e reje, vetën e shëhë. Dhe shkën me dhanë dëshmi të imam të kadija, kadija thët nuk të pranaj. Pse? Sepse ki vrejtët e atje, për shambull, ki vrejtët e atje që nuk je burrimia. E që nën kuptën, kushtet edhe një dëshmitare të mirë fillt se pletësënti. Andaj, bjen për liste, bjen për rangë. Ta shkë e pahamën, kujësin që e vetë vetën e vetë. Sigur se në dëshkan këtë dënja, kërë thu dhe kujnë e burë, që kjo është qështo, të jesin qërë, po ati si në mushmene. Ati si në mushmene. E të si dëtërun me bin tjetërin, pësë mundësh. E aqë ma pak ka din, që është shtetë këtë ras ka dija, është shtetë, ti individ. Ti e ke po hanën,
Po ka dia s'ta pranan dëshmin dhe nuk e zyrtarizan agjerimin. Sepse tjertë se kanë pa, ty s'ta mërë dëshmin. Ta shti, a dohet me agjeru vetën apo jo? Po, dhe të me agjeru vetën. Kështu pa thot kë, mirë. O in kane besë, pashke se basra rënditjes e tina, o in kane besë maje e leton, qabil e imamu, shahadet e lwahid e l'abli, ferujet e l'hilal, rëzullën kane, rëzullën kane, au mërëtën, hurën kane, au abde. Nëse, ditën kur është vrejtu, është për cilë hana, ka pas vërëndësira, e që kanë te përveshtirë me panë njerëzit. Në këtë rast, një njeri e ka pa. Një njeri e ka pa hanë. Po thëtë, mjaftën dëshmija tina. Mjaftën dëshmija e një personi, burë apo grua, e që shafit nuk e prënojnë ngrun, heq këtë dëshmitare, hanefit po, burr apo grua, me dëshmu se ka pa hane. Një një. Ama në rastin kur qieli është e vran të. Kjo krejt, po flasim për hyrën e muaj Ramazan. Por nëse është qieli këfjant, nuk është e vrant. Në këtë rast, thotë këtë potalizojë, fa in lem jekon bisse ma illeton, lem tukbel shahadeto, hatta jerahu gjemun këthirun, jeka ul ilmu bi khaberihim. Por nëse qilë është i këthjat, nëse është i vëran, mjaftan dëshmija e një personi, grua apo burë, me kështë me qenë që i plëtsën kushtët, e dëshmi sa me qenë i drejtë, besnike, sinqerte, nuk dhije që ka qenë dalavergjia, rënagjia, rënës e tjere tjere, kushtët e për gjithë shme. Ndërsa nëse qilë është i këthjat, thot nuk pranohet dëshmija e një personi, asë dë. Nuk pranohet dëshmija pa qenë një grupë, kalablak, njerëzish në përmjet të cilive bindet ka diju, nuk ka asë një dëshim se ata e kanë pa hanën, e atëherë urdhëran dhe legjitimon hyrjen e muajit Ramazan. E sa është kë numër kalablak që kanë thënë hanefit, nuk e kanë definuar. Dësa kanë thënë ka dijë vërtetën vetë. Dësa kanë thënë po me qenë dësa vende, vende të ndryshme. E që ku ke dalimi rastin e parë që pranohet një dëshmi e një person grupë burë dhe rastin e dytë të qildi këthjelë, s'pe pranë një, por po lip kalablak. Kam thonë, po, në rastin e parë, i këqyri njerëzë, por, ratë në këtojnë me pahanën. Dhe ka mundësi një pjesë e rave, është larguar dhe është dukur hama. Tjetë nuk e shofin. Mirë, e këto, tjetërën, po thonë, kërë është qëllë i këthjellë. E pse veç aje pa tjetë se panë? Kurse s'pat pëngjesa mes tyre dhe mes hanës. Psa ta se pa, mesh një. Andaj dëshimit jenë shumë të më dha, se atina jenë dukë, por nuk e ka pa. Së këndemi, kanë thamë, ne e kushtëzojmë me qenë kalablak dëshmitarë. Në një transmitim të Ebu Hanifës nga Muhammed, nga Hasan bin Ziyad e Lu'i, thëtë numër mjë dhëtë me qenë dë dëshmitare në këtë rast, apo një burë e dy gra. Pra në rastin,
kur në qiell nuk ka ra për shtiktja. Edhe malikit e kanë kështu se vetëm janë dy veta. Po nuk e dallojnë i vrant apo qielli i pavrant. Nuk e dallojnë, këtë ndallën degëzimin e bëjnë hanefit. Edhe shafit mendojnë kështu, por gratë nuk i futin këtë rang. A nëpse shafit mendimin tjetër e kanë se mjaftën dëshmija një njëriju, e që i bashkan gjitën pastaj hambelit, të cilët thonë, dhe bashkëmët adhe dhahirit, të cilët thonë se mjaftën dashti e qili, i vërant, dashti këthjelt, mjaftën dëshmija e një njëriju që ka pa hanën. Dhe kjo është vërtetohet me disa hadithe, ndërto hadithe të beduinit i cilar ka dëshmu se ka pa hanën e pejgamberi ka ardhur me agjeru. Pastaj hadithi ibn Umerit i cili thëtë se e pa hanën e tregua pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ordha njerëzit me agjeru. Pra kanë diskutuar ulemat rreth numrit të dëshmitarve sa me pahane. Kanë diskutuar. Përderi sa tek çështja e plotësimit të kur është vrant, këtu janë rënë në ujdi që të gjithë ulemat. Kja ishte në pikat shkotra sa i përket hyrës e Ramazanit, dy mënyra. E mira bëha ki me qenë në mënyra e tretë. Mënyra e tretë në përmjet të astronomëve. Sikur se përpunohet sat të regojnë në përmjet llogarive të tyre. Të regojnë se në këtë kohë ka me linë djelë, në këtë kohë ka me linë të hana, në këtë muaj, në këtë muaj. Dhe se, si bas tyne, mundësia e gabimit është një në një milion. Shumica absolute e ulemave islam, katër nëvhetët, e të enzansat e tyne, ata që kanë qenë mësusat e tyne, që kanë arata më vërë, zënërat për zënërate, kanë thonë se në asë një rëthan nuk pranohet kja. Nuk kalëm në mënyrën e tretë, besin të dy mënyrat e lartë përmendur. Ibn Suregji ka qenë një nëzënës e imam Shafiut. Tek transmitimi pejgamberi, sallës të hadithë, faqëdiru leh, nëse nuk e shëfë një shkak mjekë dhe për cakëta jemi, ka thonë, kjo shkallë është për njerëzit e veçante, të cilët janë ekspert të njohin supozitave të hanës. Në kohët e fundit, ka qenë një djetarë bëngë i madhë, shekullën e kaluar në fillimin e ti, Rashid Redar, edhaj e ka favorizu këtë mendim dhe ka thonë se bën edhe në përmjet astronomis me e mërtetue hyrjen e hanës. Ahmed Shakir, një për ulemave shumë të famshëm të viteve 60-70, në Egjipt, bile ka shkoha një liber dhe vogelaj, në lidhë me këtë qështje, se ban me fillu Ramazanit në përmjet astronomisë. Mustafa Zërqa, shumë i vanshëm, edhaj, thret, se të ban me vërtetu, hy në Ramazan dhe përmjet astronomisë. Sët, aje që ka banhet, sët, ulemat në shtetet islame, enda të jenë të vendosur në dy metodat e para. Por në këtë funit, atë sa kam kuptuar, nuk eliminojnë dy metodat e para, por e shëqërojnë të metoda edhe me astronautët. Në shkënstarë.
edhe bashkëpunojnë bashkë. Me fjalë tjera, sa di përdore në teleskopit, dhe bëhen një grupë komision më i madhë, për pas njerëzve të fejes, të që uaj kështu, të fejes, atë nuk kështë me qenë angjëllarë, po të fejes e fjala që e zbatojnë urë dhe kadis, me thire njerëzit e shkencës, që mire në përmjet, që i dim në përmjet asërnëmis për zitat e hanës. Dhe ata simbas matematikës e tyre, thonë, simbas logaritët tona që kemi ne, hana ka me linë filan për zitën, edhe në filan orën dhe në filan minutin ka më dukë. Dhe ju hajde në këshërni me sytë ju. Ju hajde në këshërni. Në në pikallë zënë me matematikë ku ka me dalë, te hajde këshërni me sytë tu. E të ku është e keqë e kështu? Për bëjnë e bashkë. Në faktë na prapë me sy për shofu. Vetëm se për në lehtësojnë ata, andaj është lehtësu kjo punë shumë, por këtu na del një meselë tjetër, e që ndashëllim për njëtën se zëzatëm, një meselë tjetër e kur e sheh një vend hanë, ajo obligohet krejt i tjerëve, bashkë me Azjeru, me hinë Ramazan, bashkë me Bobajram, apo nuk i obligohet vendeve të ndryshme, por se cili vend ndohet me pave që veç, në fakt të qyshë duke veprue, sëtë thuaj se në shumicin e vendeve të botës. Po nalim që tu, inshallah ta'ala, e vazhdojmë nesër. Allahu alem, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.